Ky serial mundësohet nga sponsor general Abi Bank Vodafone. 10 minutat e Abi është kredi më i lirë, është respekte. Guzo Youth nga Vodafone. Falenderojmë për mbështetjen. Sallamerit tona, Bashkia Tiranë, Diplomat Catering, Spar, Ama Ice Coffee, Fruta të Thata Palma, Spitali Amerikan, Spring, Speed Taxi, Qendra Multifunksionale New Generation. Përshëndetje. Ajo që do të ndiqni në vijim mund të shkaktoj ankth ose gjendje të rënduar emocionale. Në raste të tilla është raportuar pagjumësi, kriza paniku dhe kërkesa për azil. Subjektet tona sot janë 100% të vërteta, nuk janë aktorë, çdo gjë që ndodh këtu nuk është e skenuar. Këto janë pamje të rënda që nuk janë parë kurrë më parë nëpër televizionet shqiptare. Madje sugjerohet që të mos ndiqen nga një mashkull mesatar shqiptar, sidomos sipas supervizuar nga një grua. Këta janë ndjem që do të marrin sot pjesë në eksperimentin e radhës të Anabelav. Shikoni se si rri naiv, nuk e din fatin e tyre. Për çka gjenë artë, për çka gjenë? Me gjitha të, para se të fillojmë, le të shikojmë se çfarë kanë thënë ata pak më përpara emisionit. Jam tip që nuk kam frikë asgjë, përballoj çdo sfidë, çdo gjë në jetë ashtu siç duat, si një burr i vërtet. Për shembull, gocat kur thonë, zëre se u bënami. Zëre se u përplasu me makinë me 100 km në orë, nuk e di. U përmbys bota. Gjëra më fort që kam bër, mund të jetë momenti kur ne shkojmë në palestër dhe në garë me çunat mundoheshin kush ngritë më shumë kile. Un kam ngritur rreth 120 kile. Pesh totale. Gjëja më e dhimbshme që më ka ndodhur në jetë ishte një herë kur isha i vogël, pikut e 7 vjeç, po provoja të ngjisja shkallët me një këmbë, edhe aty më shkau këmba dhe rash. Mu hap koka mu bë kshu, si lap atlete, jo sikur ishte kokë. Shkova në spital dhe atje jo sikur ma qepën kokën, ba atje sikur ma qëndisën, me 7 tenjë. Besoj se burrat çdo gjë e përballojnë më mirë se gratë. Ka dhe goca që merren me kickbox, kemi pasur një stërvitje, po që zëre se nuk e di çfarë tem, po pastronin plurat jo, po godisnin thesin. Nuk mund të krahasosh për shemb kampionin e botës të një mashkulli që ka 320 kg me kampionin e botës një femër që ngrenë 150 kg. Më të fortë për mendimin tim janë meshkujt se sa femrat. Nga ana fizike meshkujt janë shumë më të fortë se femrat. Gjithmonë ka dominuar mashkulli mbi femrën, nga forca. Tani do të shikojmë se sa të fortë janë ata në të vërtetë. Për çfarë duhet bëj? Jeni gati? Ne gati kemi lindë, për të që duhet bëjmë? Ndishtë një mua. Jemi këtu në test, si që mund të shikoni të quna tashme e rehatuar. A pra mos e si që përbu... Unë kam fëtuar miken ti me Lola, e cila do nga shpigoj qdo gjë, dhe gjithashtu do nga asistoj me procesin. Këti! Ime preferuar. Unë jam Lola dhe dojë me statistia juaj sot. Mos u mashtroni nga atmosfera, qërinjt, aromatizuese. Unë nuk jam një masazhatore filipinase. Ju sot jeni kavje tona eksperimentale dhe do të provoni dhimbjet e vërteta të depilimit. Rini të qetë, Djema. Ajo është ekspert e di mirë që farë bën. Thjesht ju e meritoni të ndjeni njerë dhimbjen që përjetojmë në vajzat. Si e zishtë? Në masë njerë shumë të duat të duat. Uniformën. Do filloj me ty bullafish. Kësha. Ajo që do bëjmë, është të aplikojmë dyllin, të gjokë sytë të mërësish leshatorë që mua po më trëmbë dhe nuk e di pse ende nuk e ke depiluar. Tani do të provosh dhimbjen që provon e dashura jote sa herë ti thua, oh hej, më është te kur të bëj një seks pasionant dhe asaj duhet të shkoj të ke estetistja që të depilohet. Me gratë Leta. Falem derit zemër, të na duen. Në nderova. Të bëjë fort. Zoti qoftë me ty. Vazhdojmë. Mendon se duhet t'i japim biberon? Nuk e di mbas se duhet t'i japim biberon, mbas se duhet t'i sillim mamin këtu, si thua. O, pak gjak, sa keq. Dua ta torturojnë, që si kjo letra i ngec në trup. Këtu mund të bëjnë extension me këtë gjë, mund të bëjnë një parukë e vogël. Mund t'ju adhurosh njerëzve që kanë nevojë. Le të themi që vogëlushi duke pak i brisht në fillim, por po e mban dhimbjen. Ups.
kam një ide. Mos e ishte shiritin e fundit, le të vi miku i ti ta ndihmoj. Po dua që miku ti depiloj pak barkun, se mund t'jetë zonë pak më e dhimbshme dhe dua ta provoj siç duhet. Quna kjo që ju po shikoni tani nuk është asgjë për para dhimbjes që do të përjetoj se cili prej jush. Më beso kur e shikoni nuk e kupton as pak se si ndihet. Merë këtë. O vla, mos haro që kemi pira kimi. Pusha, Gylli vendoset në të njëjtin drejtim me qimen. Neve kemi mjaftueshëm material siç mund ta shohësh tek barku i shokut ton këtu. Do ta shtrojmë këtu, do ta heqim të gjithë rreshtin me qime. Ngjite mirë, ngjite mirë. Tërhiqe. Ua, sa keqa hoqi, ua, ua, ua. Të prezentoj kërthizë, nuk e di që se e kishe parë më parë. Si cimili, basani të paske të ta. Në din kesh të njoftoj, se pasi se cili për jush ta këtë provuar njëherë në barku në këtë gjoj, do të bëjmë ty kurban më falë. Do të depiloni njëri tjetrin, e di që një gjam pak seksuale kur e them, por më besoni që nuk është as pak seksuale kur ndodhë. Po e bërë në drejtimin e gabuar, kjo është... Ndeja Zimër, faleminderit. Unë Lola, personalisht të falenderoj që e kapë një aksident në kohë dhe para ndalovam një vdekje. Jepi! Bravo! Bravo! Vendosëm? Flasë të mjë është, ma. Fërkoja si të jetë e dashra jote pas një ditët e gjatë në punë. Touch me, slowly. Tërhiqe. Bravo! Qërë do të të bëjmë? Do të bëjmë një brirës të vogën, një arush të vogën në barkë? Një zemër. Do të jetës rrubë e të thëmë për shalemajt e vejgjëllë? Këtë do të bësh? Jo, se po mendoja si më t'ishtë reagimi... Si mendojnë të se mund të reagoj mami jo, po me që të shkonë shpje dhe të shkonë totalisht të depiluar. Nga do bëjt me rak, do kapi burin vetë, do flasë në dynë dhomë nja 10 minuta, do frojtë qaj. Po të rjetë si dash, edhe nuk arrit do t'a kuptoj që ti e një qenje njërës dhore. E, dhe si do t'u dali qimja pasaj e butë si bebë. Lola është e pa më shirëshme. Më falë, e përra dore në i vëndë të papërshtatër, më falë. Të më falë, është imba se po përjeton shumë dhimbje dhe nuk e kuptove, po unë e ndjeva! Sa e dhimshme? E dhimshme. Krasoj me një dhimbje që këndirë më parë. Edhe goditja me që gejtë të gjishtë nuk isha që fortë. Nga një shite dhjetë, a që në të dojepja? Një më dhjetë. A që e dhimshme sa që kur të kanë thënë jo për herë të parë? Ma e fortë. Brata jota, si ke emrin? Metin. Metin, Metin. Tu nuk kemi qime, shoqë e depiluar më parë, krap. Atër kemi të bëmi një rast që kam pak qime se unë. E dhja që diçka fshije i këto, okej, too much to see. Është totalisht profesionale, gjithë komunikimi në tashmë. Ne do provojmë një tjetër metodë depilimi tani. Dhe të ka jo që për mua është një nga zonat më të dhimshme dhe është zona e brëndshme e kofshës. Ua, sa dishka! Burat nuk qajnë. Une, nuk u qajnë, që ka të ti me. O, zoti ma, o, zoti ma! Një këmbe në muar, por si këmba e një bebeje. Ti, Griu. Hajde, shan, hajde! Aplikoj e dyllin, ashtu, në drejtim të njëjtë me qimen, vazhdo. Kujdes, ideja që të lëvizi kjo rotula këtu, kështu. Fort, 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 tërhiqe. Duhet vendosmëri, akoma nuk e keni kuptuar që duhet vendosmëri. Kjo është problemi më i madh i burrave sot, që nuk kanë vendosmëri, ata e luhaten gjatë gjithë kohës. Duhet ta mëshosh dorën fort, ja. Fort, jepi, jepi! Ti, Biondi Vogël, shtrihu, e kemi radhën bashkë. A ti mendoj që do heqim bashkë, keni një zonë tjetër për të deklaruar gjysh për klishatore? Okej, fillojmë. Shpesh të mos kesh tiska të ndjeshme. Gati? Si ke emrin ti? Shpes. Do të ndesh në gjendje të lirë. Shumë vonë. Te cici vogël, te cici me mama, te cici me mama. Ti cici vogël me mama. Sa të lastuar janë, të gjithë vdesin kur feci mama. Vdesin që keshin.
Ndërkohë do të shohim viktimën tonë të fundit. Ky është Luka dhe Lukës do t'i ruajmë krahët. Luka ka frikë se mos mamaja i shikon krahët e depiluar. Por Luka, ne do ta bëjmë të sakrificën që se mamaja jote është duke na parë, të përshëndesim, ne do të çimosim të bir. Fillojmë, ky është krahu. Ua, Luka po dritet, nuk do të mas lutem. Po mbikon në shpirt, nuk e prek dot më. Luka, hajde mbi vetë Luka. Mbi vetë Luka. Lili llafet se vetëm llafet e kam po jashtë. 3 2 1 jepi. Unë them ti ja heqim këto te gishtat. Ua, po te gishtat. Dea këto tani ta bësh ti. Merre këtë. Jo, ama, mos më atë të mosër, mos. Si kam dorën. Sot pam historinë e katër burrave që erdhën këtu si arusha dhe po dalin me lëkur të lëmuar si ngjala. Çuna, si ndiheni, u qetësuat ndo pak? Po, më qetësua më pak. Si pëlqeu fare kjo sot, fëmia? Besoj që do mahniteni nëse ju them që kjo dhimbje që provuat sot nuk është as 1/10 e asaj që do provoni nesër.